Atalanta Bergamo. Dy portierët e kontarës shqiptare, Trit Berisha dhe Tomas Trakosha, me skuadrat e tyre në kampionatin italian, shenjestrojnë Europën. Në portën e Atalantës, Berisha feston një tjetër fitore, edhe pse minimale ndaj Crotones dhe ngjitet në kuotën e 48 pikëve në vendin e katërt, me 3 pikë më pak se Napoli i vendit të tretë, që do të thotë Champions League vitin e ardhshëm. Ka mjaftuar për 3 pikë të radhës një gol i Andrea Contit në fillim të pjesës së dytë dhe skuadra e Berishës parakalon në renditje Lazion e Strakoshës. Në fund të takimit edhe Berisha protagonist me një pritje dhe një gol të psuar, por në pozicion jashtëloje, gjë që duket qartë në përsëritje. Kryeqytetarët e Lazios kanë patur një transfer të vështirë në Empoli, por ja kanë dalë gjithsesi. Për plot 67 minuta ishte një ndeshje pa histori, derisa Krunić godet nga distanca dhe topi ndalet në rrjetën e Strakoshës. Një goditje prej më shumë se 30 metrash dhe portieri hynë duhet marrë një pjesë të fajit mbi vete. Gjithsesi nuk zgjat shumë avantazhi i vendasve, pasi një minutë më vonë, Ciro Immobile barazon shifrat në një moment mungese vëmendje të mbrojtjes vendase. Duhet të vinte minuta e 80 që Keita të jepte fitoren Lazios pas atij topi të devijuar që u ndal në rrjetën e Empolit. Lazio me 47 pikë dhe është minimalisht në Europa League sezonin e ardhshëm. Nuk është në të njëjtën pozitë Mërkim Mavraj dhe Hamburgu i tij, pasi duhet të luftojnë me mbijetesën në kampionatin gjerman. Skuadra që nuk ka rënë asnjëherë në historinë e saj në Bundesligën 2 nuk ka shkuar më shumë se një barazim 2-2 në shtëpi kundër Freiburgut, edhe pse kaloi dy herë në avantazh dhe në fund humbi dhe një penalti. Aaron Hunt ka kaluar në avantazh vendasit në minutën e 15 me një gol spektakolar me finte. Megjithatë, miqtë janë rikthyer të barazojnë vetëm 8 minuta më pas me anë të Filip. Mavraj nuk bëri një figurë të mirë përballë kundërshtarëve në nisjet e aksionit. Gjithsesi, në pjesën e dytë është Gregoric, austriaku që shfrytëzon mirë një deportim të japonezit Sakai dhe çon topin në rrjet. Kur të gjithë po mendonin se Hamburgu i mori 3 pikët, godet Freiburgu me Grifon dhe përsëri Mavraj del boshtë në ndërhyrjen e parë ndaj autorit të golit. Megjithatë, shanset nuk mungojnë për Hamburgun që merr një penallti në minutën 86, por Aaron Hunt nga pika e bardhë nuk arrin të shënojë. Hamburgu mbetet i 15 i vetëm me 20 pikë, ndërsa Freiburgu është i 9-ti me 30 pikë. Solo salvaba el...